Të futesh në botën e një shkrimtari është gjithmonë interesante, por eksperjenca është më veçantë kur përballë ke një krijues që vjen nga një kohë e pazakont, nga një kohë që të shkruaje në liri ishte çmenduri. Kësë radhe përballë poetit dhe romancierit Rudolf Markut, biseda për letrat zhvendoste tek dosja e tij, që ai ka vetëm pak ditë që e ka marrë. Unë shoh që unë kam qenë moshën 21 vjeçare, për herë të parë unë në fakultet të hapet dosja ime. Edhe kjo histori fillon sepse një shok klasët kapet duke vjell, a i preshtohet, për është nga fshatat e Vlorës, një Jorgo Nikolari, edhe i ati e thotë, shko, ti ke vjell, po kjo rrugullohet, ha dhe të shkojnë bashkë në fakultet. Vjerë në fakultet dhe i thotë, pa ditë Rudolfin si njëri që ka lakra në kokë. Fletë mirë për botën prendimore. Ka ishë mjaftoj që gjykuesit e asaj kohë të registronin dëshmin dhe të kishin në nënbikëqyrje Markun, i cili gjatë këtyre ditëve të leximit të dosjes, zbuloj që miqtë, nxënësit, kolegë kanë raportuar, kanë provokuar situata, apo kanë bajtur në nënvëzhgim çdo lëvizit e ti. Një shok tjetër që kisha shok fëminijet, a ishte mësusi fizikës dhe ishte një nërdim më të zgjut që mashëm e nga gjimnazit. E marrvesh tani që hapi dosje, që më ka njëjtë gjithmonë dhe duke spionuar rregullisht që Rudolfi jep nxënësve libra për të lexuar dhe për çfarë libra është bërë fjalë. Për kolonel Shabert të Balzakut, që ishte i lejushëm, por në menjen e ty në është një libër i ndalum. Por një histori në jetën e Rudolfit flet shumë për rolin dhe fatet e njerëzve. Një polic fut në çantën e tij një poezi të Migjenit me keqdashje siç thot ai, për të filluar më pas me një sër gjykimesh. Duke kujtuar që është poezia ime. Dhe drejtori i shkollës, që ka qenë drejtori im Markvuje, ai bën një ekspertizë që kjo është një poezi reakcionare, duke mos ditë që është poezia Migjenit. Kujton se është ime. Ministria e Mbrojtjes ulzon që të jepet një kritikut letrar, që vetëm nga respekti që kam për te, se është i vdekur, nuk po ja përmend emrin. Dy muaj përpara kishte botuar një libër për Migjenin. Dhe më thonë, supozoj që ishte njësi Migjenit. Nuk e dalon që është poezia Migjenit, dhe me ba një ekspertiz që me më fut vetë pashnë në dhe. Por si që thotë Rudolf Marku, feri i vërtet filloj kura ju fut në lidhjen e shkrimtarve. Bashkëpunëtore telefoni dhe lindja kam dy spion që me padisin mërëna lidhjet e shkrimtarve. Por shumë është një spion në lidhjen e shkrimtarve, letrari. Letrari të vazhdoj veshgimin e Rudolf Markut. Është vëzhguar dhe konkretisht janë fiksuar lidhjet e tij, miqtë e tij, me Bujar Xhaferin, me Gjevajr Spajun, me Zia Qelen, me Noc Gjetin. Përsa e vështirë ishte të shkruaje dhe të mbijetoje në atë kohë, kur gjithçka që thoje nuk dije se ku, asë si do të përdoreshin. Të tjertë, si puna ime, ne kishim shumë miqtë, ne bashkim një vjeshtë për partinë që të shpëtoshim pozitë e tjera. Këto të tjerët, që nërshë e kanë pas babalartë, sekretar partijet, që të futëshin e burg, po thoshin një fjalë për partin, të janë të parë që të gjykojnë ty. Kërkon nga një njeri që ka kalu mes për mes knetës, ti kërkon që të mos ketë cikla balte në këpuc. Dhe kush e thotë, ky që nuk ka pa baltën me sy. Dosja që Rudolf Marku ka tregon se 48 spion për 20 vite janë vënë mbrapa ti, duke na treguar se si realisht dhe sa i fuqishëm ishte mekanizmi i kontrollit në shoqëri dhe sa i fuqishëm bëhi për ata që kishin zgjedhur fjalën për të jetuar.